Unë quhem Fatmir Pura. Po, Fatmir. Jam nga fshati Rodokali i Poshtëm. I poshtëm. Siç e shikoni edhe ju vetë. Pe në Katjel. Ajo rruga, pe në Katjel, edhe deri në Omesh i ka të paktën nja 10 kilometra. Po. E. Ata e kanë shtruar një pjesë përmes fshatit Rodokal Poshtëm e kanë shtruar, na kalon atë rrugën që lidhet me asfaltin Letovë. Ajo bëhet fjalë për 2 kilometra. 2 kilometra. 1 kilometër e gjysëm, një e gjysëm 2 kilometra. Siç e shikoni edhe ju vetë, këtu vinë veçëm premtime japin, E kuptoj. edhe asgjë nuk na bëjnë. Neve tani i lutemi qeverisë, bashkisë, deputetëve, administratës, këto të na i shtrojnë këto rrugët, këto janë. Ne ikim, vim në gurbet, me halle, me probleme e marrim një makinë, ku ta futesh? Siç e shikoni edhe ju vetë. Ti je vetë në në emigrim je? Unë vetë në emigrim, jam krejt, të gjithë ne të rinjtë jemi në emigrim. Pra pse e keni mbyll me fshatin? Shumica ikin. Po pse? Po pse se s'ka punë? S'ka punë, s'ka asgjë. Po Do më të gjithë kjo jetojmë. natyrë e bukur, mund mbash blegtori. Natyrën e kemi, kjo këtu fshati jonë veç me blegtori. I kemi në një 3-4 familje që mbahen me Që mbahen. blegtorinë, ama krejt fshati s'u mbahet me blegtorinë. Si mos dalim andej këtu s'ka asnjë lloj të ardhura. Ana, kështu është. Edhe u detyruat e mbyllët, e kyçët Detyrohen, shtëpinë edhe Dera mbyllur, shumicat e familjeve i kanë mbyllur, tokat janë lënë lëndina siç e shikoni. Nuk plugohet, Edhe shtrenjtë, çka të bëjmë? kjo është. Faleminderit juve. Faleminderit juve vëlla.